Mirëmëngjesi, mirëserdhët. Edhe në këtë martë do të jemi bashkë, data është në 2 shkurt, do të prezantojmë titujt në faqet e para të gazetave të përditshme për sot, ndërsa do të jetë në qendër edhe komunikimi drejt për drejt me anë të temës së sondazhit që kemi përzgjedhur edhe në shqiptaria.com në faqen tonë zyrtare, një temë e cila sigurisht do të vijë me anë të komunikimit të drejt për drejt me mendimet edhe telefonatat tuaja. Fillimisht ne do të prezantojmë shtypin e ditës, do t'i referohemi panoramës, faqes parë të saj dhe titujve kryesor. Raporti i Agjencisë së Trajtimit të Pronave, kompensimi para në dorë për 60% të ish pronarve, është kryeartikulli i panoramës për sot. ATP parashikon të kompensoj me para në dorë 60% të ish pronarve. Gazeta zbardh raportin ku parashikohet ndryshimi skemës dhe se si do të ndajnë parat, më gjërësisht në faqen 13 të gazetës Panorama për sot. Skandali ose të smelinjën Shqipëri-Kosovë, Shkodra përmbytet dhe kesh nuk e eksporton dot energjinë. Kushtoi 70 milion euro dhe u inaugurua me bujë, shtylla dëmtohet dhe mbyll eksportin, më gjërësisht në faqen 8 të gazetës Panorama. Përvijuar me një tjetër shkrim të madh, rëfimi i Bashkim Zenelit, ambasadori shqiptar kundër kadares për Nobel, si u revoltua shkrimtari gjerman. Si e kujton Bashkim Zeneli në librin për Gjermanin, botuar nga UET Press, bisedën me Gunter Grass, a e nderon kjo shtetin tuaj? Dhe në foton kryesore është Ismail Kadare, majtas Gunter Grass dhe Nobelisti pra dhe Bashkim Zeneli ish ambasadori shqiptar. Të tjera lajme, dje në firë është ekzekutuar 41 vjeçari dyshimet për akmarje dhe atentati në vitin 2016 në faqen 9. Për të vijuar, hije serbe pas vaksinave vjen kutia e dytë me 1175 doza nga Pfizer, ditën e djeshme në Rinas. Universiteti juristët tek Luarasi për draftin kundër krimit seksual në faqen 12. Opozita, paraja ndjek pacientin, Basha tregon planin e Partisë Demokratike për shëndetësin në faqet 67 të panoramës për sot. Do të vijojmë me rubrikën opinion, nga Fatos, Lubonja, shqiptarë dhe përbindësh i qeshembi teatrin. Rama edhe himni me PPP-t nga Agim Baci në faqen 17. Rimë këmbia dhe ristrukturimi ekonomik post-Covid nga Akademika Anastas Angjeli në faqen 16 mund t'a lexoni këtë opinion, e ndërsa vjen nga Dritan Hoti një tjetër me shkrimin me titull Pse e njohi shteti i Izraelit Kosovë. Ju njohëm me titujt e parë që prezantoheshin për ditën e sotme në panorama në këtë të përditshme shqiptare. Do të kalojmë në një tjetër gazetë, për të njohur me titujt e parë dhe kryesor të saj, do të vijoj me temën. Kryeartikull, për llogaritja e qark më qark, pse lista Basha s'ka më vende, në faqen 4 dhe 5, e ndërsa në foton kryesore është kryedemokrati Lulizim Basha. Vjojmë, reziku nga ari infektimi me COVID pothuajse zero në faqen 6. Antena brenda familjes, bidushi metës, këshilla lullit që ka kopjuar Titi Vasilin. Analiza, a mund të dyfishohen të ardhurat për frymë në Shqipëri për 8 vite në faqen 6 dhe 7. Vjojmë një shkrim nga Mirobanse me titull Dita që nderon Kosovën dhe mërësit njeriu popullor të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Abdullah Huti i ka dhënë Kosovës njohje nga Izraeli, e cila është arritja më e rëndësishme në arenën në faqen 8. Për vijuar me një tjetër shkrim nga Alba Maltezi, e dashur Kosovë të pëlqen Albin Kurti është si Berisha ndaj ti vendos. Albin Kurti ripropozohet si kryeministri i Kosovës, ka besim në zemrën dhe në zgjedhjet e popullit të Kosovës, ndër shqiptar u lindën dhe u rritën më të lirë në ish Jugoslavi, më gjërësi shkrimin e gjeni në faqen 8 shkruar nga Alba Maltezi. Për të vijuar me një tjetër shkrim nga Dritan Hila me titull Koha e Kurtit nuk do të zjasë shumë. Albin Kurti duket i pandalshëm në rrugën e tij drejt fronit kryeministror me udhëheqjen e PDK-s, të nxjerrja shtoje nga faktori ndërkombëtar me ndihmën e serbëve, me një LDK tashmë të plakur me partiçka që as e kanë ide nëse po konkurojnë për komunat e Kosovës si krainë autonome nën, më gjërësisht në faqen 9 të temës për sot. Të tjera shkrime në brendësi të kësaj gazete, premtimet e pazakonta elektorale, goglat e Lulzim Bashës për të zgjedhur 5.000 familje që do t'ju paguajë interesat e kredisë.
Lumizim Basha ka zbuluar gjatë takimit me një çift të ri, bishtat e programit elektoral të Partisë Demokratike, të cilin e prezantoi me shumë bujë javën e shkuar. Në atë takim, pra të javës së shkuar, kreu I Partisë Demokratike tha se PD do t'u paguajë çifteve të vijon në faqen 3. Cilat janë lagjet më të preferuara të Tiranës për të jetuar shumica nga halli, nga stirit e fresku dhe zbrazja e kombinatit. Scan Intelligence Unit ka punuar të dhënat e Open Data Bashkia Tiranës sa I përket lëvizjes së popullsisë sipas njësive administrative të Tiranës gjatë vitit 2019. Bilanci I lëvizjeve llogaritet si diferencë regjistrimeve të reja në gjendjen vijon në faqen 6. Letra sekrete për Hysni Kampo në praninë të Shefqet Peqit, poetët e shkrimtarës e ngritën ndollinë e parë për shokun e verë. Shefqet Peqi ish komandant I legjendar partizan me origjin nga fshati Picarit e Pelenës, ku dhe ka lindur më 1 maj të vitit 1906, pas vitit 1945 deri në shembjen e regjimit komunist në Verhoxhës, mbajti dhe ushtroi një sër detyrash të larta, më gjërësisht në faqet 10-11 të gazetës Tema për ditën e sotme. Për të vijuar me një tjetër të përditshme, shohim titujt e parë që prezentohen në gazetën Dita. Kryeartikulli I saj, Sfida e një karagjozi, ngjarja dhe reagimet, një video irrituese, komiku çarlatan Ermal Mamaqi dhe revolta që ajo shkaktoi, zemërimi mjekës së smur, Lida Shosha, ordineri babzitur për famë, duhet të ishe pas hekurave. Si u sfiduan hapur rregullat anti-Covid për të bërë 50.000 euro sipas një bufoni që kryeministri e quan mik, heshtja e policisë dhe gjobitja vetëm pas reagimeve të forta në faqen 3. Ndërsa në foton kryesore është Ermal Mamaqi. Të tjera shkrime në faqen e parë të ditës për sot pas Kalmilo, Shqipëria dhe sinoptika amerikane e angleze pas çlirimit në faqen 14. Ekskluzive histori, Shqipëria në vitet e luftës së dytë botërore dhe parashikimi amerikan për pushtetin pas lufte, një studim krahasues për frontin nacional qëllimtar, ballin kombëtar dhe legaliteti. Më gjërësisht, në brendësi të gazetës Dita. Për të vijuar, vrasja ekzekutohet në ndjekje 42 vjeçari në Fier, pistat e hetimit, hakmarrja dhe trafiqet. Në brendësi, është koha të u japin fund paradokseve të historisë nga Xhelal Gjeçovi. Vendimi për mësimin në universitetet dhe provimet, masat, dhe vendimi gara për 2021-2022, mesatarja që duhet për të konkuruar në universitet, kriteret, vijon në brendësi të gazetës Dita për sot. Përfunduam dhe me prezantimin e titujve të parë të kësaj të përditshmeje, për të kaluar në një tjetër gazetë. Shohim se cilët janë titujt që prezantohen në faqen e parë të gazetës Koha Jon për sot. Rama sulmon bashkimin e Europian dhe ironizon shtetet e bashkuarat e Amerikës. Fakti që dje kryeministri ironizoi deri në sarkazm ambasadorin amerikane Kim, e cila ka kërkuar më së njëherë publikisht që partitë mos kandidojnë persona me probleme me ligjin, tregon se shefi ekzekutivit shqiptar ka ndërmend të prek zgjedhjet, por nëse preken zgjedhjet mbetet e sigur se përplasje do të jetë katastrofale me spalve duke quar vendin në kaos. Ndaj, ambasadori amerikane duhet t'ia kthejë përgjigjen publikisht ironisë dhe lojës së partive për të bashkëpunuar me krimin e zgjedhje, më gjërësisht në faqen 3 të Koha Jon për sot. Vijojmë të tjera shkrime. Luan Rama lagja partizani në Vlorë aty ku mirimi është më I trisht se në vargjet e Migjenit, e ndërsa në foto zëvendës kryetari LSI-s Luan Rama. Kritikat e Ramës ndaj Bashkimit Evropian dhe SBA-s paloka pas 25 prillit, kryeministri do të kërkojë azil, flet nën kryetari I Partisë Demokratike. Aleksandër Biberaj Rama, një aventurier politik që guxoi të sfidojë aleatët, ish deputet I Partisë Demokratike. Listat e kandidatëve Vasili Shqiptar duan vetëm deputet pastër, të dëgjojmë SBA-n dhe të refuzojmë Ramën. Zgjedhjet dursakët I përgjigjen Ramës do ta marrësh përgjigjen e merituar më 25 prill. Media italiane tentakulat e mafias shqiptare mbi Italinë dhe paktet me politikën në Tiranë. Opinion nga Costa Barka, vitaliteti elektoral I Partisë Demokratike në faqen 7 të gazetës Koha Jon për sot. Vjoj me analizë, Albin Kurti midis ligjit dhe legitimitetit nga profesor Lise Bashkurti. Komedit e fishtë si pas Molierit nga Tonin Qobani. Homazhet dajt nga jeta mjeku I njohur Muharem Nonaj, presidenti Meta,
ishte shembull frymëzimi, patriot qytetar dhe familjar model në faqen 16. Vjojmë me rubrikën historiku, shkrimet më të mira në 30 vitet e gazetës koha jonë. Më 4 shtator të 97 është botuar shkrimi i Skënderimin Gjozit me titull Mjeku Berisha dhe pacienti Arpnori. Më 6 shtator, Ilir Meta nuk do jemë se vëndës kure minister, por deputet, do të respektoj vetëm votën e elektoratit tim të skraparit. Më 7 shtator, media Berisha të rihte, kurse nano të falimenton. Më 9 shtator, Meta nano luft nervash. Më 21 shtator 97 është botuar nga Anila Basha shkrimi me titull Berisha mes njeriu të legjendës dhe politikanit aktiv. E ndërsa më 7 shtator 97 është botuar një tjetër shkrim me titull Nanu si Berisha sulmon gazetën koha jonë e cila e solli në pushtet, shkruar nga Nikol Desi. Përfunduam kështu edhe me prezantimin e faqes part gazetës koha jonë për sot. Do të vijojmë me një tjetër të përditshme sportive, bëhet fjalë për Panorama Sport. Kryer artikulli i saj, Tirana merr 7 ditë kohë për muçin, ja porosia e shehit. Ofertat nga Zvicra dhe Austria tundojnë Halilin, presidenti do të presë edhe një javë. Zbardhet mbledhje e trajnerit me lojtarët, harojeni Vllaznin në faqen 5. Një tjetër shkrim i madh, sfidoj Neymarin dhe ka fiksimishin, kush është mbrojtës i ri i Partizanit që shënoi gol historik nga Roberto Dominguez. Joshi nga Hungaria zbuluhet klubi që kërkon Ron Brojën. Editorial të synosh bukurin e Partizani Vllaznia nga Besnik Dizdari në faqen 3. Legionarët, Sadiku 1 milion dollar rog, doka rekord shpejtësie. Gola dhe asiste, Rokca, Themi, Etemi dhe Abazaj bëjnë në ligjin në Turqi. Kupa Inter Juve, sot në 20:45, Pirlo dua hakmarin ndaj Interi dhe Kontes. Vjoj me Milan, 101 penalti në karjer, ja skaneri i Ibrës. Spanjë, Lionel Messi në kundër sulm, Barça i ka borgj 63 milion. Listat e plota mbyllet merkato, tabelat me lëvizjet e janarit në Europë, në brendësit Panorama Sport. U17-U19, tensioni, Shkëndija dhe Partizani e mbyllin me grushte në brendësi të kse gazete. Krymi e vërteta me bitrin të kartoni kuq, me sfushori shkodran, arbitri mund të akalonte me të verdh, u sqaruam në tunel për përplasjen. Futbol për femra, shëri në mëse që e trajneri lushnjes në shan vajzat. Ndryshimet njës volejboli, zbardhe skema e kampionatit më gjërësisht në faqen 14 të Panorama Sport për sot. Kemi përfunduar këtu dhe me prezantimin e titujve kryesor të Panoramës për ditën e sotme e martë, dy shkurt.